Dhe sa më shumë zëra të përfshirë edhe duket edhe impakti është edhe më i madh. Edhe kur po shinim insertin, Klitoni donte të nënvizonte edhe disa aktivitete të tjera, se në fakt janë 4 vjet punë, edhe sigurisht në kuadër të projektit çdo vit ne kemi përzgjedhur një sër aktivitetet që lidhen me shëndetin dhe kanë impaktësojnë te shëndeti. Dhe kjo është një fat i madh fakt sepse pjesa me shëndetin është shumë e larmishme. Dhe ju fëmijët, prindërit vet, shoqëria e gjen veten nga mëngjesi deri në darkë, flet vetëm për shëndetin. Covidi na e përforcoi këtë. Në fakt projekti për fat keq filloi me Covidin dhe për fat mirë ishte një ndihmës në kuadër të Covidit, sepse trajtoi edhe temat të higjienës personale dhe ruajtjes së ndaj Covidit. Megjithatë përtej asaj gjë e kaluar, ne kemi trajtuar edhe çështje të tjera, temën lidhe me aktivitetin fizik, ushqyerjen e shëndetshme, shëndeti mendor, të cilën duhet ta përmendim me të madhe sepse është një ndër çështjet më kryesore të ditëve të sotme, edukimi seksual riprodhues. Do ndalesha pak te shëndeti mendor, quhet që është epidemia e dytë, pandemia e dytë mbas Covidit dhe ai më së shumti prek këta fëmijë dhe do doja që dhe të na tregoni diçka më tepër pastaj për aktivitetet, po leti po këtë kuadër çfarë projekti ka bërë është që ka ndërtuar disa module trajnimi për mësuesit dhe ne kemi tashmë në këto 4 vite kemi 13.000 mësues të trajnuar. Disa me kredite, disa pa kredite, por është e rëndësishme që këto tema janë trajtuar midis mësuesve, janë kapacituar, pra mësuesit kanë marrë informacion shtesë, të cilat i përdorin dhe gjithashtu ne kemi prodhuar edhe module të posaçme që mësuesit i përdorin në orët ekstrakurrikulare apo si shtesë të informacionit që trajton në lëndët përkatëse, biologji, qytetari e tjera. Ndërkohë, po thoshte edhe shëndetin seksual. Në fakt, kjo është dhe sepse një nga pyetjet që kur kam pasur një psikologe shkolle në studio më ka thënë shumica e pyetjeve që më vijnë nxënësit, në fakt nuk lidhen direkt me rolin tim si psikologe, më pyesin më shumë për shëndetin seksual. Dhe kjo mbase i duhet mëshuar me forcë, mbase duhet gjetur një dritar apo duhet një vend ku nxënësit arrin të shprehen lirshëm. Në këtë kuadër ne kemi akredituar pranë ASCAP-it me mbështetjen e Ministrisë së Arsimit 5 module trajnimit, të cilat janë me kredite për mësuesit në tërësi dhe të cilët mundi të marrin pjesë fal projektit, sepse fal projektit këto trajnime ofrohen falas. Kemi gjetur një zgjidhje të zgjuar sepse kemi bërë vetëm online nëpërmjet platformës e-learning, po në këtë kohë digjitale. Ja keni gjetur zemrën tamam të rinjve online. Sigurisht, në këtë kuadër të teknologjisë, në vend që na përdorin ne teknologjia, ne duhet të shohim se si ta përdorim ne për të mirat tona. Dhe kemi ndërtuar dhe disa aplikacione digjitale për nxënësit, të cilët mund të përfshihen si janë roli aktiviteti fizik, ushqyerja e shëndetshme, thua jo sheqerit, apo shëndeti mendor, pra janë disa aplikacione digjitale të cilat ne me këto kemi ndërtuar edhe konkurse. Shumë interesante. Të cilat shkollat kanë marrë pjesë, po përtej kësaj pjesën e shkollave le ta flasin mësuesit dhe drejtoresha se si kanë ndodhur. Është e vërtet në fakt ajo që tha Klitoni, sepse fëmia duke plotësuar kuicet ai plotson, a ka pjesëmarrje? Ka. Në funksion të rritjes së cilësisë të mirëqenies së tyre argëtohen, sepse kanë brenda dhe kompetenca digjitale që në fundit është një ndër kompetencat e arsimit ton bashkëkohor. Dhe të gjitha modulet që përmendi Klitoni janë shumë të vlefshme, jo kripës, jo sheqerit, le të themi jo, sepse fëmijët duke i plotësuar ato dhe i mësojnë dhe i fiksojnë dhe i zbatojnë jetën e tyre dhe në praktikën e tyre. Mësohet nëpërmjet lojës edhe në shkollën tonë duke luajtur. Në shkollën tonë duke marrë pjesë, sepse ishte interesant se këto konkurset në verë. Bënin më shumë në sinën e verës. E mbajmë në qershor për t'i shkëputur nga telefoni, nga jo jeta pasive, se ndoshta kur janë në shkollë janë më aktiv se sa fillojnë të pushimet, tamam qershor. Edhe në shkollën tonë njëra nga nxënësit, aty normalisht që pjesëmarrja ishte e lartë, ka fituar vendin e tretë pikërisht tek tema Stop Sheqerit. Ndërsa do veçoj sidomos edhe konkursin Ambasadori i Shëndetit, i cili u bë si vjet në nëntor dhe u përfundoi me çmime në dhjetor, dhe shkolla jonë fitoi vend me punime artistike, pikërisht për këto tema,
Shkolla jonë fitoi njërin nga këto platformat, të cilët në rang të gjithë rajonit të Shkodrës, çmimin e fitoi shkolla jonë me një punim të punuar nga 2 nxënëset tona. Po çfarë keni vënë edhe çmim, po çfarë fitojnë konkretisht? Ideja është që të motivojnë nxënësit. E para është një certifikat, sepse ai është fitues dhe ambasadori i shëndetit. Në rajon. Edhe emri shumë i bukur. Dhe ne kemi, për shkak se kemi kompozuar këtë në mënyrë rajonale, ky ambasador i shëndetit është fitues në gjithë rajonin e Shkodrës në rast konkret. Pra kishim 3 fitues kryesor, ku kishin pëlqyeshmëri, sepse u la e hapur nga shikimet e gjithë njerëzve, gjithë nxënësve, dhe lam një kohë të gjatë që të pëlqehej në platformën Facebook, të cilën shumë punime, qoftë videoklipe të vogla, punime artistike. Me të shumë nxitet edhe krimtaria. Edhe krimtaria. Ne donim të shikonim perceptimin e tyre dhe se si e mendonin punën e shëndetit, se si do ata nxënësit angazhohen në këtë kuadër promovimit të shëndetit, duke kuptuar edhe botë kuptimin e tyre ndaj shëndetit. Janë shumë sensibël, i kuptojnë gjërat, por duan dhe një nxitje, duan një motivim. Duan një koordinator shëndeti. Dhe pikërisht angazhimi i koordinatorit shëndetit, po angazhimi i shkollës me projekte të tilla i bën mirë sepse ndërgjegjësohen më shumë dhe si thua është ajo pjesa përsëritja është nëna e dijes dhe sa herë që ajo përsërit ato ngelen tek njeriu dhe bëhet një zakon. Pra bëhet një zakon. Qëllimi është që stili jetës i tillë aktiv, duke u kujdesur ndaj një shëndeti të mirë, aktiv, të shëndetshëm, me sjellje të shëndetshme, me mënyra të shëndetshme, me ushqim të shëndetshëm, atëherë kemi fituar një brez të ri që në të ardhmen do të jetë më i kujdesshëm ndaj të informuar dhe të edukuar, të paktën të ri larg të themi atyre sjelljeve të rrezikshme dhe për fat keq që e përmendët sëmundjet kronike vazhdojnë të mbajnë kardiovaskulare vazhdojnë të mbajnë në vendin e parë të vdekshmërisë në botë, ku ka më mirë se një brez i ri i edukuar për të thënë para ndaluar është fjalë e madhe, po për të krijuar këto sjelljet e shëndetshme. Prandaj dhe projekti ka targetuar, ka futur një qëllim në ty vetëm fëmijët e shkollave 9 vjeçare. Nga 6 deri në 16 vjeç. Sepse këtu fillon ndryshimi. Nëse do ta përpunosh diçka, fillon në këtë fazë.